Yeah. Anonymous. Yeah. Aslım şansat, sonra sanip se diyet. Bilen tanip se kur bre. Spokum tanip se kur bre nuk. Pandu şanlı. Po besoni, pse të qia po bëni e tjerë të bilen doni. Pse jeni pa drejt, e kur s'po kuptoni. Rrugë që keni marrë shumë e njerën për shkatroni. Gjithmoni një të njejt, kur s'po ndryshoni. Me thirrje e vrasje vetin keq pe kalzoni. Kjo për ty jetë mirën zotit s'ja doni. Besoni po mlendoni që san s'po m'kuptoni. S'po keni frikën zot që shpo doni po jetoni. Keni bo emër zdo herë për daloni. Mshirë po kërkoni asa njerën për tratoni. Këta sene nuk ponin si u vetin për denoni. E të mirat e dikojt shumë shpejt për arroni. Zdia për këtin ko kur në zot nuk besoni. Se rëzdesht për mlen bëni që nuk për m'kuptoni. Jo se di që jetoni kur në zot me të siqoni. Atë për më shenë zot, s'po besoni pëse tjent. Pjen doni pëse kur bre. S'po kuptoni pëse kur bre nuk për ndryshoni. Në zemrat e juve, gjithë po ka smundje. Gjithë ditë me probleme, po në zilni veç vujtja. Menon se vjen dita, kur kina më gjiku. Po menon se kin gjikat që me pare me pështu. E bonë besimtar, beso e rrej drejt. E bonë njëri kjarë se vjen dita e shejt. S'po du me po lët, du me po mirë këtë bot. Besim të më në zëtë për ta njerë që të rinë tuk. E shumë fjallë për thëmë që në zemrë unë kam prejk. Për ta njerë si të sotit që s'pe kuptojnë këtë jetë. Gjithë mund bëjnë të njejtë, kur s'pëjnë drejtë. As një i vërtet, e kretjen me të shkretë. Unë e elëp se më rëper, vile e poli gjumon. Besoj të një zëtë e si unë së në gjonë. E kira për atjerë që nuk kanë heq besim. Jënë të shurën muzikë, po zdi a kam shtim. Pse kur bre nuk po ndryshoni.